Zyra e pensioneve është një kat më poshtë. Ah, jo, nuk kam ardhur për pensionin. E po unë sisët nuk t'i ngre dot. Tani gjithmonë do të bien te pjata e supës, është mosha, nuk kemi çfarë të bëjmë. Jo, more, jo, nuk kam ardhur për sisët, kam ardhur për hundën. Për hundën? Pa hiqe një çikë atë maskën. Jo. Hajde tani hiqe maskën, maskën e ka heqë Rey Mysterio, nuk e hiqke ti. Hajde. Po mirë. Oh, nëna apo gjyshi? Ama mos u tall tani. Meqë do më bësh hundën, ma heq edhe dot këtë leshin, ha? Se kam gjetur dikë dhe kur e puth e çpoj. Çfarë thua? Po, ai nuk ma thot, po unë e kuptoj vetë, se sa herë që e puth ai e bën ha, ha. Si, që nga dhe zonjë me klas, bravo. Po klas do ketë nëna, se 23 vite në Amerikë. Ça thua më, ke jetuar ande? Po, ande kam fëmijët, kam niprit, mbesa, të gjitha ande. Bravo. Po, këtu erdha për pushime dhe gjeta dashurinë e jetës time. Oh, po ku e gjete në lulishte duke los domino, besoj? E më ik tani, tallesh me nënën. Në Tinder më gjeta, si të gjitha. Tinder? Po. Edhe të do shumë. Ai thot që jam fati i tij. Ja kaq ishte. Mund ta puthësh pa problem gjyshin tani e tutje. Okej? Kjo është dhe fatura. Djali se kemi një konsult. Baby, u krye? Të vdeso. A e pse këtë do e paguja? Sa dashke nënën? Normal, green card doesn't grow on trees. Qa thot mos e, unë 23 vite në Amerikë, vetëm okej di. Them që dashuria nuk rritet në pemë shpirt. Miru pafshim, doktor. Hajde shpirt.